për do konë toka nuk mjaftoj. Krej këto simbole len të koptohet se Nepodujev do të ketë të bëjm LDK-ja. Simpatizantët shtohen dhe kjo bëri të nxirren në teren forcat e rendit. Këtu panë dhe simbole tjera vendore e të huaja. As instrumentet e zakonshme për këse të bime nuk u lan anash. Kjo disponoj një voglosh të cilit edhe ju shpërblye mundi. Zor të thuet që arsyja ishte bakshishi, por ati ju bashkuan disa rival në mosh. Pak më tutje, komunikacioni po blokohi nga veturat ndaj parkimi pa regull undëshkua. Thirjet më në zë nisin kur këtu arrin protagonistët. Kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku e kandidati për kryetare Ekrem Hyseni e kanë të vështirë dëpërtimin nga turma. Për pak qaste pati tensione kur një person i pa identifikuar u fut pran dyshes. Brëhoritjeve partijake në lap ju bashkuan edhe eksponent të veçantë të partisë. Fishklima shtohen kur kalohet kazyrat e vetëvendosjes në Podujev të lapit. Këtë emër lidhi fort me atë të partisë, shefi i saj, kur arriti te fundi i sheshit. Abdigjiku tha se pushteti i humbur këtu një vit më parë, kthehet me atë që e quajti kandidatin më të mirë. Në luftë, dha betimin e luftëtarit. Në poqe si mjek shërbeu me plot dinjitet e humanizëm. Prandaj një profesionist adresdor si ky, s'ka se si mos jetë kryetar shembulli po mirë. E i zgjedhur i LDK-s në lap tha se nuk do të jetë kryetar vetëm për LDK-n. Kryetar me ide dhe ekip 3, me vizion 3, dhe besnik ndaj trashëgimisë tonë rrugëviane. Hyseni kërkoi ndihmë për vota, gjë që ju konfirmua më një herë. Hapi i fundit për ta dhënë betimin e kryetarit. Oja, kryetar se krime! Turma i përcolli mysafirin e Nikoqirin deri tek veturat. Ajo e dokut ngjante si makinë për dhëndër.